qartë. Do më thënë, Përfitimet ju i thatë, është interneti shpejt, kemi akses në disa fusha, dhe fusha ekspertize të caktuara, megjithatë, ndoshta do duhet kohë që të kuptojmë diferencën që ka ky lloj shërbimi nga shërbimet e deritanishme. Unë dua të dalim në një tjetër moment që kemi të bëjmë me teknologjinë, është TikToku. Në Shtetet Bashkuara përpiqet të bllokohet, kaloi që do të bllokohet, mendoj që janë arsye politike më shumë, megjithatë, unë dua të di çfarë risku dhe a duhet të bllokohet TikToku edhe në Shqipëri? Kam parasysh që në Shqipëri ka njerëz që fitojnë nga TikToku, ka njerëz që futen në konflikt në TikTok dhe ka njerëz të cilët nxjerrin gjithë duhet të jo amoralitetin nga pikpamja morale, por dhe një amoralitet dhe dhunë që ndalon ligji, pra në qoftë të se ato fjalë, atë agresivitet do t'a kishin në hapsirën reale, diku në rrugë, në punë, në një dyqan, pa tjetër që do të përbaleshin me policinë. Këta njerëz gjeni dritare në TikTok dhe aty nuk kuptohet më se çfarë ndodhë. Si e shikon këtë raport? Ka vend për rregullime apo mendon që duhet të bllokohet? Vendosja e ndalimeve mbi platformat e mediave sociale, si në rastin konkret për TikToku, është një vendim që duhet merret me kujdes dhe të analizohet në mënyrë të kujdesshme, duke marrë parasysh të gjithë aspektet e përfshira. Normalisht duhet konsideruar pikë së pari siguria dhe privatësia e dënave. Në disa raste, platformat e mediave sociale, ashtu sikurse dhe ju i përmendët, pra TikToku, është kritikuar për praktikat e sigurisë apo privatësisë së dënave. Është e Dhe rëndësishme që këtu, të përpara se të sigurohet. vazhdosh, të lutem, kam dëgjuar diku dhe duat ma qartësosh shkurt. TikToku, edhe kur e kemi të fikur, na monitoron, sepse kam dëgjuar diku që me anë të kamerës mund të na shojë, mund të ketë vendodhjen, mund të ta bëj fotografi, mund të marrë dhe video, pra TikToku na monitoron apo e përdorim ne TikTokun? Si është ky raport? Për këtë po flas, domethënë është e rëndësishme që të sigurohet që të dhënat e përdoruesve të trajtohen me kujdes, pra dhe të mbrohen nga kishpërdorimet potenciale, sepse padyshim që TikToku ka një ndikim tepër të madh në shoqëri apo në kulturë, veçanërisht tek të rinj. Është e rëndësishme që të kuptohet dhe ne të jemi të ndërgjegjshëm se si kjo platformë ndikon në sjelljet apo mendimet të secilit përdorues, pra duke marrë parasysh edhe aspektet e ndërveprimit, qoftë social apo qoftë emocional. Kryesisht sfidat e sigurisë, nëse platforma është prej sulmeve kibernetike ose përmbajtje të rrezikshme, ashtu sikurse edhe referuat, atëherë normalisht që mund të ketë arsye për ta ndaluar ose për ta rregulluar, për të patur rregullimet më tejshme për të garantuar sigurinë e përdoruesve. Pra duhet jemi të sigurt që kjo ekziston në vendin tonë, pra TikTok-un në Shqipëri e lejon këtë gjë, dhe në rast se ne jemi të sigurt, patjetër që do duhet të merren masa pra për ta ndaluar. Por për të zgjidhur këtë çështje është tepër e rëndësishme që të kryet një vlerësim i hollësishëm dhe të konsultohen ekspertë për të gjetur pra zgjedhje të përshtatshme, në mënyrë që i përputhen kontekstit apo edhe nevojave specifike të shoqërisë shqiptare. Normalisht, mbikëqyrja e sigurisë së dënave është alternativa më e përshtatshme dhe më e përputhshme me qëllimet edhe vlerat e shoqërisë Sa e tonë. sigurt është kjo platformë që ne përdorim? Sepse të thash, jo të gjithë njerëzit mund t'i dinë dhe t'i artikulojnë kaq mirë qoftë platformat caktuara, apo thjesht janë përdorues. Pra në moment që unë jam përdoruse, ndoshta dhe se lexoj fare atë agreementin apo kontratën online, shtyp aty jam dakord dhe nuk e di se çfarë ka atë. Ky TikToku që ne kemi, që përdorim në celularët tanë, sa i rrezikshëm është? Përbën rrezik? 50 me 50, 20 me 80, sa? Për sa kohë që ne flasim për siguri, asnjëherë nuk kemi siguri 100%. Ajo që tani është njësh në moment mund të kthehet dhe mund të bëhet zero. Kryesisht censura e platformave të mediave sociale, padyshim që mund shkeli liri të shprejhjes dhe të informacionit. Pra, në disa raste, ndalimi i një platforme të tillë mund të interpretohet edhe si një kufizim i lirisë së shprehjes së individëve. Pra duhet parë çdo vend specifik çfarë rregullash ndjek dhe çfarë rregullash Për lejon, pra, shembull, në Kina që varësi se të është vend. e prodhon platformën. Mund të arrit të modifikoj në vendet që platforma është, pra ndoshta nuk të përgjon, por arrin të modifikoj platformën në